Prej disa ditës zona e Porto Romanos po përbalet me një ndotje katastrofike, pasi nga depozitat e një prej kompanive të hidrokarbureve ka rjedhur një sasi e konsiderushme nafte e cila ka vërshuar në një kanal kullues. Një pjesë ka mbetur mbi ujë. Gjetë këtyre ditve, banorët e zonës, duke shfrytzuar situatën, nuk kanë nguruar të mbushin naftë me bidona. Jashtë kamerave, ata tregojnë se kanë arritur të mbledhin deri në qindra litra naftë në orët e para pas incidentit, e cila shitet me 50 lek. Ata thonë se nga zona e Bishit të Pallës e deri te Hidrovori, via Bregdetare u mbulua tërësisht nga nafta. Të gjithë kanalet rezultojnë të mbushur me naftë, një pjesë së cilës ka përfunduar në det. Përveç kam pa para 6 ditëve, atje ka pema atje, kam pa njerëz të mbushur atje me bidona me ka 6 ditë. Me sa mora vesh unë ishte çaj tubi anije, furnizon depozitat edhe ishte deri gjithë kanalet. Në rrjetet sociale, qytetarët kanë denoncuar edhe me emër kompaninë nga depozitat e së cilës dyshohet se ka rrjedhur nafta, por mungon konfirmimin zyrtar nga ana e institucioneve. Ndërkaq, autoritetet e të gjithë niveleve, konkretisht zyra rajonale e mjedisit, prefektura, bashkia, policia, kanë dështuar në menaxhimin e këtij skandali mjedisor, ndërsa Hidrovori Porto Romanos vjen të punojë me kapacitet të plot. Nafta, nëpërmjet pompave, po derdhet në det. Skandali mjedisor është lënë në heshtje, ndërsa kompania përgjegjëse nuk ka marrë asnjë mas për pastrimin e zonës, e cila rezulton krejtësisht e ndotur për shkak të këtij skandali mjedisor që vijon të lihet në heshtje nga institucionet përgjegjëse.